arrihej në një vendim unanim në lidhje me çeljen e negociatave. Ke ardhur duke për Maqedoninë e Veriut, e cila kishte bërë shumë, kishte shkuar deri tek ndryshimi i emrit, por kjo është ajo që ka ndodhur, deklaroi zonja Merkel, ndërkohë që do të dëgjojmë tani së bashku zotin Tusk edhe Jean-Claude Juncker në këtë konferencë. Thank you, Preben. Good afternoon. Last night the leaders discussed enlargement. Kemi diskutuar zgjerimin. The overwhelming majority wanted to open accession to Pjesa më e madhe e vendeve antarëve të Bashkimit Europian dëshironte që ta hapte negociatat me Shqipërinë. Por në fakt një vendim i tillë kërkon unanimitet, por në fakt nuk pati unanimitet. The EU will revert to this issue before the Zagreb summit in May 2020. Do t'i rikthehemi kësaj çështje në Let me be very clear. maj. Më lejoni të jem i qartë. Nuk e kanë fajin Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut lidhur me këtë. Të dyja këto vendet kanë bërë gjithçka që është kërkuar të bëjë. Kalojmë për pak momente tek Macron, është duke folur në këto momente. A été trouvé. Il s'agit d'un bon accord, respectueux du cadre que nous avions fixé et de nos principes, qui était pour ce qui nous concerne tout à la fois la préservation du marché intérieur et la stabilité de in Ireland. The political declarations that provides for the basis of our future relationship, a free trade agreement that will be negotiated and Tregtia e lirë do të vijë negociohet, as well as access to a market and the conditions to it. It is now for the the British Parliament to vote. I takon tashmë Parlamentit Britanik që të votojnë të shtunën lidhur me këtë çështje, pra lidhur me marrëveshjen tonë të arritur, that we can consider the agreement as final. Edhe shpresojmë që të kemi një marrëveshje përfundimtare. We can see whether we are in a position to meet the deadline of the 31st of October. I would like to pay tribute to do doja që gjithçka të përfundonte ashtu sikurse është përcaktuar. To the work by Jean-Claude Juncker. For many months they defended in unity, both with firmness and goodwill to an ally, the interests of the European Union. And I think the methodology has been so important, this constant unity. Metodologjia për unitet ka qenë mjaft e rëndësishme. Of topics for this council, we talked about our future at 27. This is the reason why Kemi folur për çështje mjaft e rëndësishme në këtë the European Commission, summit. Mrs. von der Leyen, was here during the entire council. We this morning talked about the strategic agenda for Folëm për agendën strategjike për 5 vitet që në vijim. Recognize ourselves. Like I said before, and the main topics are very much the ones we supported. Climate ambition, first of all. Patjetër që një pikë tjetër e rëndësishme e diskutimeve tona janë edhe ndryshimet klimatike. Climate bank, defining as well an economic and social model, and that includes an unemployment benefits for the Eurozone, minimum wages for benefitet e mundshme për vendet europiane. With a defense, security, asylum and migration policy. Politikën sa i përket emigrimit, in order to match the current challenges. I did not go back por edhe të gjitha sfidat e tjera me të cilat përballen, nuk dua të shkoj tashmë në detaje sa i përket kësaj agjende. And most importantly, detailed by the president. Do të jepen detajet e mëtejshme në vijim. In relation to this political project, we also, of course, discussed the future European budget. And in this respect, diskutuam projektet there is no consensus, europiane. but it's normal given that this was our first detailed discussions of the topic. Dhe sigurisht që kemi diskutuar në detaje lidhur me këto.
a coherent ambition. First of all, it is about not proposing new policies, such as our targets on migration, defense, space, artificial intelligence, where we shall invest in order to meet the goals that we've set ourselves to prepare for the future. Not propose what is sometimes called the traditional policies, such as the agricultural policy or the cohesion policy. I believe that, to the contrary, we need to combine solidarity and responsibility, and therefore, through this budget, be coherent with the ambition we set for ourselves, and which the Parliament approved by electing Mrs. von der Leyen, a geopolitical commission. What does it mean? The previous commission for 5 years was rather a political commission. Now, we're not a broad political and economic bloc. I think there are now two pillars which I've been defending for a number of years. First of all, a pillar of sovereignty and another one of solidarity. Defending our sovereignty means that we put ourselves in the position to defend our future. We therefore need to invest in our agriculture because it is the key to our food sovereignty. They want us to produce our food. They want to be sovereign in the field. Investing in our migration policies, in our environmental policies. Ndaj politikës së emigracionit, pasi kjo është një çështje mjaft e rëndësishme për Bashkimin Europian, pasi kështu do të zgjedhim të ardhmen tonë. Just like these two major powers are doing. At the same time, there's some differences, economic and social differences in our diferenca ekonomike dhe sociale pra janë dhe këto pjesë e temave tona. Ashtu sikur se e theksova dhe më parë, solidariteti është mjaft i rëndësishëm. Mechanical, we shall help some. At the same time, the convergence funds cannot be used for tax or social dumping or doing the rule of law. This is the reason why I'm so attached to conditionalities in this respect. Gjithashtu është mjaft i rëndësishëm. Of the rebates. There is the British rebate. Në fund ka patur edhe një debat mbi the rebate was a condition to them being in the European family. Well, now we shall put an end to it because it made things unreadable. And if you have rebates, each and every one are very much looking into how much they're getting and how much they put. We also want to have some extra own resources. We need more ambition. Patjetër që na duhet edhe më shumë ambicie, na duhen më shumë burime. Patjetër kemi limitet fiskale. Patjetër që diskutuam lidhur edhe me taksat, pjesën e digitalizimit. Duhet të jemi ambicioz në çdo rast. Duhet të jemi të përkushtuar ndaj këtyre projekteve ambicioze në mënyrë që të shohim përpara në të ardhmen. Decided that Charles Michel shall continue these discussions here again so that we have a pluriannual budget that is incoherent and decided as quickly as possible that një pjesë tjetër e rëndësishme e diskutimeve ishte edhe çështja e buxhetit. Over dinner last night we had a series of discussions. I would say first patëm diskutime të shumta. Topics. Turkey, first of all. Kemi diskutuar mbi Turqinë. Own sovereignty and we expressed our solidarity vis-à-vis Cyprus, respect for the exclusive economic zone of Cyprus and clearly condemned the provocations or incursions by Turkey on repeated occasions. And of course we also expressed our joint shprehen qëndrimin ton lidhur me to, patjetër që kemi dënuar të gjithë në mënyrë unanime pra ndërhyrjen e Turqisë në Siri. But together with Prime Minister Johnson and Chancellor Merkel, we decided that we would be meeting President Erdogan probably in London in the coming weeks. Në javët në vijim do të kemi një takim me Merkelin. Lidhur me këto çështje within NATO
and let me remind each and everyone that Turkey is a member of NATO, which should also bring about some form of solidarity. So this is a joint initiative that we will be taking. Duhet përmendim pra edhe marrëdhënien e Turqisë me NATO-n, pra për këtë do të kemi edhe një takim me kancelaren Merkel në javën e vijim në Londër. I can explain more of that in answer to your questions. Then last night we had a long discussion Patëm dhe një diskutim të gjatë sa I përket procesit të zgjerimit të Bashkimit Europian, ishte një ndër temat kryesore. Seriously, very much believe in a sovereign Europe, but I also believe in a Europe that is coherent and responsible. Duhet të besoj për një countries, including Northern Macedonia and Europë të përgjithshme. Some major reforms. Shqipëria po kalon disa reforma të mëdha. Some of them have led some major reforms, and I would like to pay tribute in particular to Zohan Zaev for the constitutional changes made, including on the name of their country. But very clearly, dhe të gjitha këto reforma në kuadër të emrit të vendit të tyre. Today's opening today these negotiations, and France was part of them. We do acknowledge that some efforts were made, and ne në fakt e pranojmë që janë është bërë progres. All the requested progress is not there yet, and we still. Por I gjithë progresi I duhur nuk është ende. Situations which are not controlled yet. Ka disa situata që nuk janë ende të kontrolluara, ka probleme me emigrimin. The discussion for me last night was very useful in order to understand the vision of Europe. First of all, I dobishëm mbi të gjitha për vizionin e Europës. With our neighborhood is not necessarily a relationship of enlargement. If so, we would be the only zone in the world where our only relationship with our neighborhood would be based on prospects of enlargement. The European Union is not working very well at 28. Në fakt, Bashkimi Europian ka disa probleme të brendshme, por para se të ndodhë procesi I zgjerimit, të vijojmë të me procesin e zgjerimit, pra ka nevojë për reformim të brendshëm. The beginning of negotiations that will take 10 or 15 years, and if you do not open the door, there will be no more hope by those who are making so much efforts. But still, look at në fakt dihet që nëse nuk I hapin derën këtyre dyrëve, ndoshta nuk do të ketë përpjekje, por prapë kjo nuk mjafton. Look at the decisions taken in the Eurozone and the European Union, we will have finalized our reforms. Duhet të finalizojmë reformat tona. Unless there is some sort of a novel wake-up call, this is not the right pace. We cannot just open the door for others to join even in 20 years. So I will not give in regarding this ambition. And if we approve the agenda of the European Commission, and then I'm talking about the future enlargements, then we can look into it. Then regarding nëse ne do të vijojmë pra me reformat tona, me gjithçka që mundemi të bëjmë, atëherë mund të vijojmë më tej me procesin e zgjerimit. Pasi nuk mjafton thjesht hapja e dyrëve ndaj vendeve tona, ndaj këtyre vendeve. The peoples, if you look at where the countries which are currently undergoing this process, where they stand, duhet parë se ku qëndrojnë këto vende, të cilat kërkojnë të bëhen pjesë e Bashkimit Europian. If you do not open negotiations, well, go and see these countries which are already in the process. Do të shohim këto vende të cilat janë it is a matter of an investment for our choices in terms of economic or culture. It is a strategic project with our partners. They may not necessarily, all of them, become members. And in any case, we need this agenda to be more political at a number of steps, I believe. Duhet parë patjetër hapat e mëtejshëm se çfarë mund të bëjmë me këtë must be reversible, or it will lack credibility. Duhet duhet parë gjithë. A number of member states have been asking for it for a number of years. Otherwise, the moment we open the door to negotiations, we will be blamed. We will
well be said, oh, well, you can't Në momentin që ne do hapim dyert, mund edhe ne të na fajsojnë lidhur me këtë. But if we want to stick to ambition, respect those who are turning to Europe, we need to reform Europe. We need duhet të reformojmë Europën. Na duhet një tjetër proces zgjerimi, na duhet besueshmëri, na duhet strategji. Pra këto janë komentet e mia që doja të ndaja me ju. We therefore decided to decide on the matter on the occasion or ahead of the Zagreb summit. Next, this morning, together with Angela Merkel, President von der Leyen, and the representatives of the three political families, we had a working session over breakfast to discuss the arrival of the new Commission, the strategic agenda, and the work of the European Parliament. At the Council, the European Parliament, within the political families, those who managed to find an agreement to put in place the new European family, and those who will be very much implementing the political agenda. Është rëndësishme shumë zbatimi i agjendës politike të cilën ne kemi vendosur, dhe kjo ishte edhe arsyeja e këtij takimi mbi të gjitha. Patjetër që von der Leyen do të diskutojë, do të ketë edhe tema të tjera të cilat do të vijojnë të diskutohen. Duhet të jemi kompakt ndaj ambicieve tona. Last comment here is the following. I would like to pay tribute to the work and the European commitment of Jean-Claude Juncker, first of all. Patjetër që dua të them edhe dy fjalë për Jean-Claude Juncker, i cili ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në Bashkimin Europian. And when it came to defending strategic sovereignty, he very much promoted the European agenda, and for many years as a finance minister, he was wholly dedicated to ka qenë shumë i dedikuar ndaj Bashkimit Europian. Last European Council, and I very much wanted to pay tribute to him as the head of the Commission and for his entire life dedicated to the European Union. President Tusk as well, his term is coming to an end, and we are also doja të thoja edhe për presidentin Tusk, të shpreh fjalët e mia më të mira për ti. Ai ka luajtur një rol të rëndësishëm në Bashkimin Europian. Again, I do not know what the future holds for him, but I meant to pay tribute to his very much a spirit of consensus, his willingness to build. Shpirti i konsensusit patjetër që duhet të vlerësuar. Building a consensus and agreements, and I hope that the outcome of the Brexit process will enable us to celebrate his commitment. Ndërtoj konsensus në Bashkimin Europian. To the work of Federica Mogherini. Patjetër që duhet përmendur edhe Federica Mogherini, përfaqësuesja e lartë për politikë të jashtme dhe siguri. Reuters, a question on Brexit. Një pyetje për Brexit. Parliament. Tashmë i takon Parlamentit Britanisë për të votuar lidhur me marrëveshjen që ju keni rënë dakord. Rejected by Westminster on Saturday. What would the 27 do? Would you reject an extension? Do ta refuzoni një zgjatje pra të kohës së daljes së Britanisë nga Bashkimi Europian? Then Boris Johnson himself and the Brexiteers were said to be a liar, a clown, but in the end he managed to find an agreement with the 27. Fillimisht Boris Johnson është kritikuar lidhur me marrëveshjen, por tek e fundit ai arriti që të bjerë dakord me Bashkimin Evropian për një marrëveshje. Tashmë çfarë mund të thoni lidhur me këtë, lidhur edhe me Boris Johnson në këtë rast? The first point, like I said, so that we can turn to the future. I believe that we shall stick to the deadline of the 31st of October. Në fakt e mira është për të qëndruar afatit përfunditar 31 tetorit, kur pritet që të dalë nga që Britania të dalë nga Bashkimi Europian dhe nuk do donim që të kishte shtyrje të tjera.
E rëndësishme është që të kemi negociata të mëtejshme me Britaninë për një të ardhme më të mirë. It's also to enable each and everyone to make up their own decisions, like I said. There shall be no delay unless there is some Nuk major duhet të changes. ketë më vonesa Next, regarding the sa i përket agreement daljes së found, Britanisë initially nga Boris BE-ja. Johnson made some unacceptable proposals, but then he was Boris Johnson bëri propozimet e tij lidhur me marrëveshjen. His team very much got into the complexity of the matter over the past few weeks. He negotiated with the Irish Prime Minister, Ka pasur edhe negociata me and they kryeministrin managed e to Irlandës get dhe closer to one another by proposing some dhe kanë arritur duke dhënë disa propozime të tyre teknike, preserving the kanë vendosur integrity of the qëllimet. single market and the stability in Ireland. Once these goals we always considered not negotiable, which were not respected by the previous proposals made by Boris Johnson. But now that further to discussions with Michel Barnier, they made some alternative proposals. I believe it is a good propozime. Besoj se në fund arritëm që të kemi një marrëveshje të mirë me Britaninë. Më në fund arritëm të gjejmë një marrëveshje. The case for all of us. He is who he is. But I believe he's a leader with genuine strategic thoughts, a genuine willingness, and those who did not take him seriously were wrong and will continue to be wrong. A question from Radio France International. You've been rather tough on migrations recently, and you said that there are an increasing number of applications for asylum from Albania. Që ka pasur një rritje të azilkërkuesve nga Shqipëria. A nuk ndjeni të izoluar lidhur me vendimin tuaj dhe me refuzimin tuaj për të hapur negociatat të Shqipërisë, dhe cili është mesazhi për qytetarët e Shqipërisë dhe atyre të Maqedonisë së Veriut që besojnë në procesin e zgjerimit? Pikë së pari për Shqipërinë. Some work has been ongoing with this country for a number of months to dismantle the networks. But it's very difficult to explain to our fellow citizens. Është e vështirë të shpjegojmë francezëve që i kemi hapur, që do t'i hapim negociatat Shqipërisë për të bërë pjesë e Bashkimit Europian. Shqipëria konsiderohet si një vend i sigurt dhe numri i azilkërkuesve pra nuk mund ta shpjegojmë. We have an asylum problem. Kemi probleme me azilkërkuese. But still, we cannot continue to let happen things that are impossible to understand for us. Nuk mund të bëjmë gjëra të cilat është e pamundur që francezët i kuptojnë. I fully assume the choice I made, but certainly not for domestic purposes. And not just for Albania, we have migration issues with a number of countries. Çështja e migrimit nuk është se është vetëm në Shqipëri, por kanë disa vende në fakt një problem të tillë, pra nuk është se kjo lidhet vetëm me Shqipërinë. Janë probleme të cilat duhen rregulluar. And it's a burden for our public finances. A burden on our ability, for example, to welcome freedom fighters for whom we would like to do more. And when you do not match the rules, well, you do not respect the rules, then we kushte pra të cilat nuk plotësohen. Very much would like us in France to have a debate. Not a passionate debate, but being very lucid on these topics. Find the right solutions while sticking to our principles. Duhet të gjetur zgjidhja e dur që është në lidhur me principet tona. And I do not want to have on one hand those who would like us to give in on our principles and the others who feel guilty all the time and that we should accept each and everyone and that once somebody is in France, they cannot no longer be requested or required to leave.
this is a topic for Albania as well as for others. I would like us to sort Kjo është një çështje për Shqipërinë dhe që patjetër që duhet të zgjidhet, por kjo nuk është arsyeja kryesore për qëndrimin e Francës. To represent what is not the position of the majority. Regarding the Brexit, at some point in time I was alone, it doesn't mean I was wrong. And it would not have been easier to find a British solution had we opened... Nuk ka qenë lehtë as pak për të gjetur edhe një marrëveshje me Britaninë. Sa i përket çështjes së Brexit, po përpiqem të bëj atë çfarë është diçka e mirë. Sa i përket zgjerimit, dëgjova kolegët e mi dje. Those who believe that the enlargement is somehow the teleology of Europe, because it's the case for a number of European member states. Diskutuam shumë sa i përket çështjes së zgjerimit. And this is the wrong reasoning. First of all, I launched an appeal for coherence. Kam bërë thirrje për koherencë. How could it work better at 29? Nëse nuk ka funksionuar ashtu siç duhet më parë, si mund të funksionojë mirë në vitet në vijim, duhet patjetër që të kryejmë një proces reformimi para se të vijojmë më tej me zgjerimin apo që të hapim dyert vendeve të cilat aspirojnë për të bërë pjesë e Bashkimit Europian. It doesn't taste of better any longer. So Europe might turn into something which is somehow a single market with a very reduced coordination. Duhet të ketë një koordinim. And it is a mistake. We are in a world of powers. We need extra integration. Clearer choices, we need a more political way. Let us look at what is happening. Nuk është se për moment nuk është momenti i duhur për integrim të mëtejshëm, pra për zgjerim të mëtejshëm, duke marrë parasysh problemet të cilat po përballemi. Na duhet më shumë fuqi, më shumë koherencë, më shumë muskule të themi. Na duhet më shumë solidaritet. Në mënyrë që të jemi në të njëjtin nivel, ndaj dhe unë kam shprehur ato për të cilat nuk bie dakord. Duhet të jemi të hapur ndaj disa diskutimeve, ndoshta lidhur edhe me zgjerimin. Por fillimisht patjetër na duhet një reformim. Duhet të reformojmë procesin në mënyrë që të ketë diferenca me atë që ishte që ka qenë vitet e mëparshme. There was almost a unanimous agreement to get Northern Macedonia and Albania to join. Not true. There was a majority, probably a vast majority for Northern Macedonia. But most countries were saying no about Albania. Ka patur disa vende në fakt, jo vetëm pak, por ka pasur disa vende të cilat ishin kundër hapjes së negociatave. Albania would have been a terrible thing for the region. I believe this would have been a deadly political fault. You would have seen a social or political unrest unprecedented, not just in Albania, but in all countries with Albanian-speaking minorities. The consequences on Kosovo, the consequences on the neighbors were not thought about. So here again, this was not serious. I very much acknowledge the efforts undertaken. Janë vënë në pa përpjekjet e dy vendeve, patjetër që Zaev dhe Rama kanë bërë punën e tyre. Të mos e gënjejmë vetëm, kemi nevojë për progres për proceset tona dhe më pas të vijojmë me të tjerat. And then let us not be mistaken. Le të mos gabojmë. The moment you send across a green light, you're opening up the negotiations. And the next day you have a 60-day questionnaire, a 60-page list of questions. Në momentin që hapen
negociatat ka dhe shumë çështje të tjera më pas që duhen plotësuar. Duhet të jemi më efikas. Duhet të koordinojmë përpjekjet tona në mënyrë që t'i ndihmojmë popujt e këtyre dy vendeve, pasi nuk është thjesht çështje e hapjes së negociatave dhe dhënia e dritës jeshile. Two questions, Mr. President, from Catherine. First of all, a psychological question regarding the choice of Sylvie Goulard to be the French commissioner. How could you consider that Sylvie Goulard could possibly be approved by the European Parliament, given all the negatives with the investigation? Si mund të aprovohet pra Sylvie nga Parlamenti Europian? Issues. What made you think that the European Parliament could possibly approve her, even though everybody told you that it was very risky? Si do të vijoj kjo çështje pra me Parlamentin Europian, ndërkohë që ka pasur kritika të shumta? What about the relationship between France and Germany? I've been listening to you. Cila ka qenë marrëdhënia mes Francës dhe Gjermanisë? Ju jeni kundër zgjerimit për momentin aktualisht, ndërkohë që Gjermania ka patur një tjetër qëndrim. You talk about deadly political mistakes and ju keni përmendur pra gabimet politike. Against your proposals, the Eurozone budget, and if we look at who is against you, it's always Në fakt ka pasur antarë të cilët kanë kundërshtuar qëndrimin tuaj. To the Franco-German tandem, even though isn't it some sort of a dead body? So I mentioned a piece of bread with butter, and you are not talking about another metaphor. Sylvie Goulard. Sylvie Goulard. I don't think that the future of France and the European project is being challenged by the decision taken regarding Sylvie Goulard in the European Parliament. Like I said very clearly so to Ursula von der Leyen. E kam diskutuar këtë çështje edhe me Ursula von der Leyen. Joint decisions taken by the Commission itself. I think it is good Ka disa vendime të cilat janë marrë edhe vetë nga Komisioni Europian, janë bërë zgjedhjet vetjake. I knew what was coming from the European Parliament, considering what had happened over the summer. The animosity. And I thought it would not be blocked. Nuk do të bllokohet. Pra kjo kandidaturë nuk do të bllokohet. Patjetër që do të ketë hetimet, do të janë hetimet e nevojshme. Political figure, like you said, she received some extra income, but she was transparent about it. That was known at the time to the European Parliament, and it is known to the current members. And at the time, it's not something that was under investigation. Nuk ishte më parë nuk është se ka qenë një çështje nën hetim. Legal procedure in France, and that led us to resign from the French government. She was not sacked at the time. Ajo nuk u pushuan nga qeveria franceze në atë kohë. She could not be the Minister of Defense and be under formal investigation. But after 2 years, she still is in the same position. Po edhe pas 2 vitesh ajo vazhdon të jetë në të njëjtin pozicion. I saw that very much. She hasn't been indicted after 2 years of investigation. But all of those in charge of the process thought this was not blocking. And when I look at Nuk bëhet fjalë për bllokim në fakt. Some were already sentenced. So if I add to the fact that it is
Mrs. Goulart was rejected by the technical commissions, and the issues raised were used, I believe the ethical issues were used for political purposes. Çështja ka qenë mbi të gjitha në dobi të me qëllime politike. The history, but I don't think we should blame her. Ne duhet ta shohim historinë, por nuk është në fakt se duhet ta fajsojmë atë. Throw dirt at her. It is for the justice system to say. Kjo i takon sistemit të drejtësisë për ta vendosur. Janë për atë çështje politike. Edhe komisionerët të Hungarisë janë bllokuar, më pas janë mbrojtur. Mrs. Goulart. So here again, let's be transparent. It is not about Le të jemi transparent. Where it belongs. Le të marrë atë që i takon. But what happened, I believe, is not sustainable. This is the reason why we held the meeting I described this morning. And the three groups decided to launch a process we know. It is just a cleaning process. Ka procese të cilat duhen nëpër të cilat duhet kaluar. Three commissioners less. Kemi patur komisioner më pak. Paralyzes doesn't allow to have a majority and a commission or an ambitious project. So we diskutuam në mëngjes, në mbledhjen e mëngjesit, patjetër sa i përket ambicieve tona. First of all, regarding morality, transparency. Transparenca është mjaft e rëndësishme, etika gjithashtu, morali. Politically against the candidates. Por gjëra të tilla janë përdorur ndonjëherë edhe kundër kandidatëve. Having high authority, European high authority for ethical matters, independent, that could investigate senior positions. But should the process turn political, it will fail. Por proceset të tilla nuk duhen kthyer politikisht, pasi nëse do të veprohet kështu atëherë do të ketë dështim. I know what I should be doing myself. I would like to gather everyone. We do not want the European Union to be blocked. Do doja që të gjithë të ishim të bashkuar, të ndajmë përgjegjësitë tona, ambicjen, në mënyrë që të ecim përpara, çështje pas çështje. Kjo është ajo çfarë jam përpjekur të shpjegoj gjatë mbledhjes së sotme. Kam dashur të dërgoj mesazhet e mia ndaj vendeve të Bashkimit Europian. Ky është qëndrimi im dhe besoj se në këtë mënyrë duhet të ecim përpara. Franca duhet të luajë rolin e saj. Sa i përket Francës dhe Gjermanisë, e kam përmendur kur kemi pasur edhe Këshillin e Ministrave. The so-called Franco-German couple doesn't embody the entire European ambition. This is the reason why I myself met some 20 European countries at a bilateral level, and much more than my predecessors I invested in bilateral relationships. Kam investuar për tek marrëdhëniet bilaterale. When Paris and Berlin fail to agree, it's very difficult. Në momentin që Parisi dhe Berlini nuk bien dakord, patjetër që bëhet fjalë për diçka mjaft të vështirë. But an absolute prerequisite, but it is necessary. Then if you look at our political cycles and economic cycles, they are different. Nëse shikoni qarkun politik dhe ekonomik, ato janë të ndryshëm. And in my Sorbonne speech, I said that the language of Europe is translation
Ka disa gjëra të cilat nuk mund të përkthehen. Duhen dëgjuar me vëmendje fjalët e përdorura nga të tjerët. Nëse kthehem 2 vite mbrapa, shumë njerëz kanë menduar se unë po ndërroja. We have a beginning, an embryo of a Eurozone budget. At the time, it was a prohibited concept. Then the Mersburg Declaration koncepte implemented, and we'll keep të ndaluara working on that. që të cilat nuk mund të imagjinohen. European Defense Intervention Initiative. Some said I was crazy, but the countries kur fola lidhur me konceptin e mbrojtjes së Bashkimit Europian, disa kanë menduar se unë isha i çmendur. On the 14th of July in Paris, it requires a lot of energy. We need to exert a lot of pressure, but it is happening. We need to build alliances with others. Duhet të ndërtojmë aleanca. Europe shall not lose its ambitions. Europa nuk duhet të humbasë ambicjet e saj, vullnetin, gatishmërinë. Ato kanë vrullën e tyre, ne do ta vijojmë të dialog, por nuk jam pesimist lidhur me këtë. In Sibiu, in May, Germany was not on carbon neutrality. We started with the Netherlands. There were 8 countries in Sibiu. Now we have 25 countries. So we're moving forward. Ne po ecim përpara. Në fakt, në drejtimin e duhet kohë, na duhet fuqi, na duhet forcë, na duhen zgjedhje strategjike ku duhet të besojmë që të investojmë më shumë, të vendosim patjetër të marrim vendimet tona, se ku t'i japim energjitë tona. Otherwise, some might say, well, we're joining a rather attractive system, even though Europe doesn't really know where it's heading. So I believe that the Franco-German tandem has a future. We have to deal with it, regulate it, but these Edhe në të ardhmen, Franca dhe Gjermania duhet të vazhdojnë ndërveprimin e tyre, por nuk duhet të përfshihemi nga pesimizmi. Unë do të vijoj të bëj propozimet e mia, që të vazhdojmë me dialog. It's not immediate, but I'll continue to get back to what shall be built. Mr. President, the Turkish offensive and its consequences. The Turkish authorities said they were not, Iraq said they were not in favor of hosting the jihadists held in Syria. So do you fear that some French or Belgian jihadists might escape and come back? As you know, we are very closely monitoring this situation. Ne jemi në monitorim të kësaj situate dhe kemi përgjegjësitë tona lidhur me këtë. Do të jetë në kompleks. Let us be clear, the jihadists who are in the camps are women and men, sometimes unfortunately with their children. They went to the Levant to fight for Daesh's caliphate and for terrorism. Patjetër që lufta kundër terrorizmit është mjaft e rëndësishme, duhet çuar përpara. Some of them might break free and no doubt will join Daesh army, which still exists in pockets, and they will once again join some war. Pra Daesh vion të ekzistojë dhe koalicioni ndërkombëtar do të vazhdojë të luftojë ata
Pasi ata janë armiq tan, should some of them escape and go to Iraq? Disa prej tyre mund të arratisen dhe të shkojnë në Irak. Many of them having committed some crimes in Iraq. Disa prej tyre kanë bërë edhe krime në Judged in Iraq. Irak, do të gjykohen në Irak. Judiciary cooperation we've built. If they were to come back to Europe, they would probably try to go, first of all, to Turkey and then to France. In this context, they would be part of the protocol we signed with Turkey. It would be for Turkey to warn us Duhet të referohemi edhe Turqisë në këtë rast. Patjetër që problemi fillimisht i takon Turqisë dhe më pas me ne, mund të diskutohet me ne. But there are no flights from the Syrian camps to Paris Charles de Gaulle. But unfortunately, these people are mainly intent. Jemi duke ndjekur në transmetim të drejt për drejt presidentin e Francës Emmanuel Macron, i cili po jep detajet e samitit, duke vënë në dukje se për çështjen e zgjerimit pati një diskutim të gjerë të gjatë. Shqipëria, tha Macron, po kalon disa reforma të mëdha. Është bërë progres, tha ai, por i gjithë ky progres nuk mjafton për t'i thënë po çeljes së negociatave. You seem to struggle to appoint your contact. Karoj Macron ka shumë probleme, ndërto ai renditi çështjen e emigrimit. Rikthehemi sërish live me Macron. On the occasion of this breakfast meeting this morning, but where do you stand? The European Parliament doesn't certainly obey to a French president, no matter who he is. And this breakfast meeting this morning, does it show that you, members of the Council, are trying to take control of what is happening at the European Parliament? Patjetër që në mëngjesin e sotëm ne diskutuam edhe rreth asaj çfarë po ndodh në Parlamentin Europian. I believe that, like I said, I fully respect the auditions by the European Parliament, even though this is not I respektojmë the treaties themselves. vendimet e tyre. Anyway, I consider that this was a political motivation Ky ishte një motivim and about settling politik. scores. So it's not a matter of an individual, Kjo nuk është çështje but it is about the functioning individuale, po bëhet fjalë për funksionimin e mazhorancës. Ndaj këtë çështje duhet ta diskutoj me kreun e komisionit. Kam diskutuar edhe me kancelaren Merkel lidhur me këtë. Ata janë përgjegjës për propozimet. Then the Parliament listens to them and can provide them some advice, and then there's an ultimate vote on the entire Commission. So I do not believe it is about it is a sign of power Është një shenjë to the all functioning fuqie për ta bërë të gjithën funksionale, të gjithë Parlamentin Europian. Besoj se gjërat po qetësohen, do të japim kontributin ton, nuk është thjesht individuale, por është për aftësinë tonë për të ndërtuar të ardhmen. Duam respektin e të gjithëve dhe ta ndërtojmë së bashku të ardhmen. Kemi diskutuar lidhur me çështjeve të kemi diskutuar çështje të ndryshme. Kemi një projekt ambicioz. Most members of Parliament are sitting for the first time, and it is unprecedented that we need 3 political forces rather than 2.
And as a matter of fact, they agreed on the choice of this president. Of course, it still requires some fine-tuning, but it's not a matter of posture. It is not about our ill understanding of how the parliament works. But of course, there's some parties that were used to doing things alone. Now they have to do things with 3 different parties. We're in a political and institutional crisis. We need to sort it out, and I will continue to do my utmost to that effect, so that the 3 countries that shall be appointing a commissioner can do it next week, and that we have a commission, I hope, on the 1st of December. One last question. Një pyetje të fundit. Political, I meant to react regarding what you said about your meeting. Në lidhje me takimet tuaja me kryeministrin Johnson dhe kancelarin Merkel dhe presidentin Erdogan, që do të zhvillohet në Londër, thatë se dëshironi të takoni për të patur më shumë koherencë se çfarë duhet të bëjë NATO 2 javë pas inkursionit të Turqisë në Siri. Out of it, powerless. How much credibility Sa kredibilitet kanë fuqit më të mëdha sot, kur keni parasysh se çfarë ndodh sot në Siri? Well, I tend to share Unë ndaj pikpamjen tuaj, that we should be speaking to one another. duhet të flasim më shumë me njëri tjetrin, duhet të koordinohemi me NATO. States of America and Turkey are members of NATO, and all that I saw is that SBA dhe Turqia janë vende aleate, janë vende të NATO-s. call back their troops. SBA vendosi të tërheqë trupat. NATO power Një tjetër fuqi e NATO-s vendosi të sulmojë who were all ata powers in the të international cilët janë partnerët tanë në koalicionin kundër ISIS. respect. E kuptoj dhe e respektoj luftën kundër PKK-s dhe terrorizmit, por A lot of Syrian Democratic Forces shumë forca siriane demokratike dhe luftëtarë lirie are not PKK. nuk janë të PKK-s. So I consider that Pra, what happened over the past ajo çfarë ndodhi gjatë këtyre ditëve a mistake, është një gabim i madh i perëndimit dhe i NATO-s në rajon, a major mistake. një gabim i madh. I believe that Besoj se this weakness means that we will be weak when we're do të thotë se do të jemi të dobët kur të kërkojmë partnerë të tjerë në terren, në të ardhmen, dhe ngre pikpyetje në përfunksionimin e NATO-s. Më vjen keq ta them këtë, por duhet të përballemi. It is therefore important that Prandaj është me rëndësi që të takohemi dhe të koordinohemi. is the E3 and Turkey Të paktën 3 vendet kryesore së bashku me Turqinë. considered that this is no longer relevant. We need to understand Duhet where të Turkey kuptojmë is se heading to. ku We po need Turkey drejtohet to get back Turqia to reasonable possessions so that they can në combine mënyrë që të kombinojmë internal security arsyet e tyre të problemeve të sigurisë në përputhje me agjendën tonë with solidarity dhe solidaritetin e BE-s, in respect for one another. duke respektuar njëri tjetrin. My broader conclusion Konkluzioni im më i gjerë është of the se Middle East is rajoni i lindjes mesme është një rajon strategjik për Europën and a neighboring region. We need to dhe rebuild duhet të rindërtojmë strategy strategjinë europiane dhe kapacitetet e saj. Nuk mund të jemi më partner of our allies. të pakicës. Such is the conclusion I reached in 2013 after Konkluzionet e arritura në 2013 pas sulmeve kimike na bëri të veprojmë 2018. edhe në 2018 gjithashtu. We tried U to përpoqem që të nxisim promote situatën diplomatike për të promovuar hapat tonë, but as a matter of fact, por në fakt pozicioni që agreed 6 years ago për të cilin kishim rënë dakord 6 vite më parë on others. për të I can see today për të mbështetur njëri tjetrin, winners shohim që fituesi of the strongest of fal Turkey, Russia and Iran. rregullit më të fortit, Turqia po bashkëpunon me Rusinë I think that's the best strategic dhe situation nuk është strategjia më e mirë për for the States. So that is BE-n dhe consequences of SBA-n, pra përballë me pasojat the of operation.
And this is also the reason why Dhe kjo është arsyeja pse I've been thinking for 2 years that we need a genuine se duhet të kemi një defense. Otherwise, një mbrojtje europiane, sepse and përkundër pastaj do të mbetemi vetëm forcë mbështetëse. I do not want Unë nuk dua që të France. We have chosen a different policy. Sigurisht që kemi politika të ndryshme Enables us to që na bën të ecim përpara më shpejt. position with our neighbors on this. I'm sorry, I have to run and Më duhet të mbaroj. Faleminderit për durimin dhe pyetjen.